Në vitin 2003, vendi ynë nuk ishte asnjë grua në krye të një prej 65 bashkive të vendit. Ndërkohë, që për komunat asgjë bëhej fjalë. Kjo erdhi si një tendencë përkeqësuese në fakt për nivelin e përfaqësimit të grave, pasi në zgjedhjet vendore të vitit 2000, grat kishin fituar drejtimin e 5 bashkive në vend. Gjithsesi, 4 vjet më vonë, në vitin 2007, pati një lloj përmirësimi, ndonëse fare i vogël. Në atë vit, në të gjithë vendin, vetëm një drejtuese bashkie ishte grua. Aktualisht, 3 bashki drejtohen nga gra, dhe mandati i tyre përshkon drejt fundit. Por cilat janë gjasat që përfaqësimi i grave të përmirësohet? Ligjërisht nuk ka asnjë gjasë. Kuadri ligjor zgjedhor është i tillë që nuk përcakton kuota përfaqësimi në garat për krerët e njësive të qeverisjes vendore. Kuotat janë të përcaktuara vetëm për këshillat bashkiak. Por sa janë gjasat që vullneti politik dhe ndikimi i opinionit publik të sjellin një ndryshim për mirë në këtë drejtim? Tani në këtë periudhë para zgjedhore, forcat politike kanë nisur të diskutojnë për zgjedhjen e kandidatëve. Mes tyre në rraf shkomtar, duket se ka një lloj ndërgjegjësimi që të shtohet përfaqësimi i grave. Por teksa debati zbret poshtë në bashkitë të veçanta, ky ndërgjegjësim humbet paksa forcën e vet. Megjithatë, në Durrës, kampet politike, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë zgjedhur forma të ndryshme të përzgjedhjes së kandidatëve. Në një kohë që në Partinë Socialiste ka një lloj bunkerizimi të procesit, Partia Demokratike e ka bërë procesin e përzgjedhjes së kandidatit shumë publik, duke përfshirë në listën e vet edhe disa gra. Ndërkohë, opinioni publik në Durrës duket se është gati ta mirëpresë një zhvillim të tillë, që të ketë një grua në krye të bashkisë. Por, kjo do të materializohet vetëm nëse burrat e politikës e pranojnë atë.